Jam një zonjë nga qyteti Korçës, lindur, rritur në qytetin e Korçës. Kemi dalë për një protest paqësore. Duke parë se çfarë zhvillim të bukur po jep vendit ky njeri, dhe që e bëri vendin Lesha Rapi, që e bëri vendin e fukarallëp si gjermë kaq edhe s'ka me, dollëm për protestën. A ju tashi që e ka bërë një shtek policor, më zditit që të bente, dhe nga ka bërë copë policia. Policia, nga ka bërë copë. Po ju qëfar po bërë në ato momente kër ju dhunoj policia? Qëfar po bërë një kjo? Po ata janë, nuk dua t'i ofendoj, po ata i janë shndruar në kafshë. Dhe më vjen çfarë ndodhi konkretisht? Konkretisht iç po bëni protest paqësore. Asnjë gjë konkrete. Po çfarë bëri policia? U ka dhunuar. Policia po na hoqi zvarme si shikoni si na kanë bërë copë. Ja, shikojni fakte. S'kam ç'të them tjetër. Po se e ngri kokën ky njeri, populli s'ka radh dhe kam frikë se ky vend do kthehet në luftë civile dhe kush do vritem vëlla me vëlla. Si është gjendja tuaj shëndetësore? Po gjendja time shëndetësore keni probleme shëndetësore? E shqetësuar ta prit mendja që jam. Ashtu, edhe me ilaçet e tensionit me vete, po më vjen shumë keq që ky është kryeministri i tërë vendit apo është kryeministër vetëm për një pjesë. Kur është i tërë vendit, pse s'del këtu si burrë dhe ta mirë presim, po të kshu të shkoj të fshihet si miu arrave në zdinga të shkoja. Tur të keta. Ku keni shenjat? Po jam me çup si shikoj, ja shikoj shenja. Të zbulojmë edhe këtë nga trupi. Edhe në trup keni? Po si, edhe në trup.